Tani, Egli vjen aty dhe thot, tani u shërova, unë jam mirë dhe të futem edhe një herë se jam më mirë tash le të futem. Po mirë edhe Xhibani të qohet nga aty ku është dhe thot, shiko, tani unë babin e kam më mirë, po futem edhe unë, nëse më do publiku brenda. Megjithatë, hajde mos janë dy persona të ndryshëm dhe ashtu. Mirë. Në momentin që doli Egli, unë thash që sepse Egli kishte vendosur bashkë me produksionin që ajo të dilte, pra sepse e pranoi vetë. Momenti që doli Egli, unë thash bravo Egli, kjo është hera parë që ti mendove për veten tënde. Por me sa duket pas kam qenë gabim. Egli asnjëherë nuk ka menduar për veten e vet. Edhe fakti që ajo do të rikthehet e tregon që ajo nuk mendon për vete. Ajo është akoma në presionin psikologjik të lojës, nuk është qetësuar fare, duket, nuk është më e qetë, është përkundrazi shumë më agravuar dhe shumë më tensionuar dhe shumë më si thosh më në aksion për të hyrë dhe unë besoj që Egli sigurisht që do futet sot, Egli sot futet për t'i dalë kundër Gjestit. Pra Egli sot futet që t'i tregoj Gjestit o unë o ti në këtë shtëpi dhe mbajeni mend këtë. Sepse për ndryshe s'ka pse të futet. Ose pastaj do të shohim të njëjtin Egli që ishte dhe zëre se s'doli dhe zëre se s'ta gjë.